Të nderuar familjarë të dëshmorëve, të nderuar deputet, i nderuar zoti zëvendës kryeministër, i nderuar zoti prefekt i qarkut Vlorës, i nderuar zoti kryetari i këshillit të qarkut Vlorës, të nderuar kryetar të bashkisë Vlorë dhe Selenicë, i nderuar zoti kryetari i shoqatës Labria, i nderuar zoti kryetari i shoqatës Labria Dega Vlorë, të nderuar akademik, të nderuar veteran, mirë dita. Jam mjaft i kënaqur që ju shoh të gjithëve këtu sot, që e shoh sallën plot, në këtë ditë përkujtimore, sepse kujtesa kolektive është shtrati që ne kalojmë nga e shkuara drejt së ardhmes. Dhe kush më mirë do të mund të shprehej për të ardhmen, se sa ata që me fjalë dhe me vepra bën diçka për të, dëshmorët. Dëshmorët janë vlerat e gjithëve ne. Prej tyre u trashëguan historitë, një pjesë e cilave u kthyen edhe në legjenda. Dëshmorë, të cilët e filluan aktivitetin e tyre dhe shtektimin e tyre në luftën partizane 79 vjet më parë me çetën Ismail Qemali. Sot më shumë se asnjëherë tjetër ne ndjejmë më pranë luftën për shkak të zhvillimeve aktuale. Ndjejmë patriotizmin që sjell ajo, që nxit ajo. Dhe në mënyrë të veçantë kur bëhet fjalë për një luftë që zhvillohet kundër okupatorit. Ata që përkujtojmë sot dhe që ishin protagonistë të krijimit të çetës Ismail Qemali, ishin djem dhe vajza detarë që shihnin se si vendi i tyre pushtohej nga flakët. Dhe ata vendosën t'i dalin zotat deut, vendosën që të lënë në shtëpi nënat, babalarët, gratë, fëmijët, të lënë tokat djerë, të lënë baktit pas zotë, sepse për ta më rëndësishme, ishte atë dheu, se sa prona personale. Më rëndësishme për ta, ishte liria e gjithëve ne. Nga momenti i krijimit të kësaj qete, në Karbunar të Vlorës, me djem dhe vajzat të krahinës të Treblovës dhe Mëgjerë, nuk kaloi shumë kohë dhe kësaj qete ju bashkëngjitën edhe djem e vajzat të tjera nga e gjithë zona. Patriotizmi i zonës Labërisë, lufta e këtyre djemve dhe vajzave, vetmohimi i tyre, deri në rënjen dëshmorë për atë dheun, bëri që Shqipëria, së bashku me njësitë të tjera, ushtarake dhe partizane të luftës nacional shërimtare, në fund, falë kësaj lufte dhe falë luftës kundër okupatorit dhe nazifashizmit, të renditej në rreshtat e fituesve të luftës dytë botërore. Një arritje që vjen vetëm prej vetmohimit dhe përgjakut tyre. Kujtimi i këtij vetmohimi, kujtimi i gjakut të derdhur, na sjell gjithmonë më pranë luftës, sepse kjo luftë dhe kjo aromë sot vjen edhe nga Ukraina. Kjo aromë që fryn nga Ukraina na bën të kthejmë kokën me shumë respekt, pikërisht në atë kohë kur djemt dhe vajzat për cilat po flasim u rreshtuan në formacionet partizane për të luftuar okupatorin e huaj, bën një veprim sakrifikues. Dhe ne bëjmë pyetjen, nëse edhe sot do të ishte e mundur që ne, fëmijët e Shqipërisë, të rrokim pushkën nëse e lyp nevoja për të treguar atë dashurinë dhe patriotizmin tonë. Sigurisht që përgjigjja kësaj pyetje nuk mund të zgjidhet tani dhe sot. Por jam i sigurt, duke parë numrin e shumë tuaj që ndodhen në këtë sallë, duke parë fytyrat me moshë të re, edhe ata që i kanë flokët e bardha, se përgjigja është mjaft e thjeshtë. Me besim të plot në drejtësinë kundër luftës për okupatorin, ne të gjithë do të rrokëm në armët. Pikërisht për t'ju sjellë edhe më pranë këtë moment edhe këtë ndjesi, të asaj lufte që u bë 79 vjet më parë, do t'ju ftoj të ndjekim një klip që është krijuar nga shoqata Deliart dhe nga regjizori Petri Bozo, i cili flet edhe për luftën, edhe pjesërisht për historinë e qetës Ismail Qemali. I lutem e ndjekim. Partizani nuk po shkonte, ka marrë pushtën dhe jetonë një orë. Partizani nuk po shkonte, ka marrë pushtën dhe jetonë një orë.
vdekje fashizmit. Liri po. Pamjet dhe realizimet filmike dhe sidomos lista e emrave të atyre që ishin themelues dhe antarë të qetës Ismail Qemalit Vlorës sigurisht që sjellin emocione. Unë sigurisht që kam emocion sepse si djali i Vlorës më jepet edhe mua rasti që ta prezantoj këtë aktivitet, por ajo që është më e rëndësishme është ajo çka vjen më pas, ajo për çka ne do të flasim konkretisht. Dhe për këtë arsye unë do të ftoj zotin Ahmet Demaj, kryetari i shoqatës adetare kulturore Labria Dega Vlorë, i cili do të referoj për ndikimin dhe kontributin e krainës Labris në luftën nacional shkrimtare. Falënderoj moderatorin e këtij aktiviteti që mohoi atë sikletin e falënderimit të pjesëmarrëse, sepse ngelet pjesa më vështirë e protokollit ton, por kjo s'do të thot pa ju thënë ju pushtetarve, qeveritarve, përfaqësuesve të qeverisë, deputetëve, përfaqësues të bashkive, përfaqësues të prefekturës, të qarkut, që jeni një fuqi e madhe për neve në aktivitetet që organizojmë. Për këtë ju falenderoj dhe s'do arroj që ju thënë për t'ju thënë një falemnderit të madhe gjithë pasardhësve të veteranëve, gjithë pjesëtarëve të familjeve të dëshmorëve, gjithë antarëve të shoqatës Labria. Mirë se erdhët në këtë aktivitet. Lufta nacional qërimtare e popullit shqiptar krijoi një situatë geopolitike, politike, ushtarake dhe diplomatike nga më sfiduset në historinë tonë kombëtare. Ishte e një rëndësie të veçantë orientimi në përplasjen midis dy kampeve. Gjetja, ose mos gjetja e këti orientimi, do të përcaktonte fatet e përmbajtjes së interesave kombëtare për Shqipërinë. U cënua rëndë pavarësia kombëtare në 7 prill 39-ës, dhe veteranët e Vlorës e festuan e kujtuan këtë datë, por në një aktivitet kaq serioz sa sot. Dhe u revendos ajo pavarësi në 29 nëndor të vitit 1944. Kujt i dedikohet suksesi i fitores? Si erdhi kjo fitore? Pse jemi të detyruar të kujtojmë çdo ngjarje që na solli liri?
nuk e bëjmë dot moral as njërit dhe as tjetrit në këtë sal, sepse aktet dhe faktet janë histori e gjallë që ne punojmë të mos i harrojmë në kohën që po vjen, apo akoma më keq të ti deformojmë ato me qëllim. Për këtë arsye mblidhemi sot për të kujtuar 79 vjetorin e themelimit të njërës nga qetat, qetës partizane të luftës antifasiste nacional qërintare, e inauguruar më 16 prill 1923 në teritor të fshatit Karbunar, me burra e me djem të këti fshati dhe të fshatrave tjerë për rreth që do të bëhen prezent, ose si që pam edhe në këtë dokumentar. Vërse se mua mu caktua si detyrë që të referoj pse labërt u bën bashkë në atë luft. Ky unitet flet qartë se qeta e batalione, brigada dhe divizione në atë që u quaj zonë e parë operative dalonte në bashkëpunim. Prandaj dhe u bën shumë, prandaj edhe sollën fitore. E shikojmë se kjo qet u pagzua me emrin e të nderuarit Ismail Qemali, me komandant Namik Xhafe, komisar Mynyr Gjindi. Historiku i kësaj qete është imbuluar me lavdi, mbi 8 aksionet saj janë shënuar si pjesë e pandare e historisë e luftës nacionale qërimtare. Flet qartë se që rol lozi si fillim. Djemët e Treblovës, të Penkovës, të Veçdanishtit, të Armenit, të Romsit, Karbunarit, Kocullit, Rexhepajt, Mërtiraj, Hadëraj, Mallkeq, Gërnec, e gjetën të veprimtaria e saj të kjo qetë strehën e lirisë. Urrit aq shumë me autoritetin që vendosi në Labri, sa edhe djem nga Tepelena e nga Rrethina të tjera u bën pjesë e saj. Çmorën këta djem nga atë dheu. Morën dashurinë për të sjellë lirinë. Çfarë dhan këta djem për atë dheu? Dhan gjën më të bukur dhe më të shtrenjtë të tyre, gjakun dhe jetën e tyre. Ky është motivi pse lavdia e tyre nuk humbet asnjëherë, pse pavarësisht tendencave dhe ringjalljes nga pretendues të rinj me avazet vjetra. Afrohemi në pasardhës dhe veteranët në këto aktivitete, sepse acarohemi me në një ringjallje të atyre që duon të mos e njohin këtë histori. Mbrëm, duke përgatitur materialin, më vjen një mesazh nga Italia, i një 97 vjeçari nga Gjormi, Rushit Sina quhet, po një 92 vjeçar tjetër nga Tragjasi, Abbas Hoxha quhet, me mallëngji, me nostalgji, kërkojnë ose donin të ishin pjesë, të demonstronin se çfarë shtyrje ata 13 e 15 vjeç të vinin në luftë. Kemi këtu historian, ligjvënës, ligjzbatues, po ju kujtojmë një fakt. Japonia në vitin 1966 angazhoi 1700 historian për të bërë historikun e luftës ushtarake të tyre. Punuan 20 vjet, krijuan 102 vëllime me 61.000 faqe. Le të marrim pak nga ajo përvojë për ta dhënë historinë e luftës nacionale qërimtare në vendin ku meriton. Tek ne kanë dalë individa apo grupe me dëshirë apo të paguar për të denigruar luftën, për të kthyer heronjt në kriminal, dhe aq më keq nuk dimë edhe se kush i paguan këto qëndrime. Ky aktivitet dhe përvjetor të qetës plak ka edhe të tjera qeta si Shullori, Zigur Lelo, Kanan Maze, Avnir Ustemi, por qeta Ismail Qemali ishte në fillim dhe shkaku që na mbledh sot. Brigadat dhe batalionet, ngjarjet e tyre në Labëri janë shumë. E kemi të qartë pse jemi edhe ne kaq shumë në këtë sallë. Është interesant që nisëm për të festuar këtë fest ishin individët, sepse kemi të qartë që shteti nuk mbulon dot çdo vit, mbulon vetëm për vjetorët. Pikrisht çifti Angjëllushi e Leva Avdulaj kërkuan mbështetjen e shoqatës Labri. Edhe 10 edhe 20 tjerë tjetë do t'ju themi po për aktivitetet të tila. Të tjerë bëjmë projekte për të fituar ndonjë gjë e të mbetet në gjepin e tyre në një kacive, kurse këtë qift të nderuar, harxhuan kohën
harxhuan të gjithë këtë skem, i falenderojnë emër shoqatës Labria dhe them le ta ndjekin këtë shembull edhe të tjerë. Se ne kemi biznesmen e djemë të tillë në Mesaplik, në Brataj, në Vajz, biznesmen e intelektual në Drashovic, në Kot, që kanë bërë të njëjtin veprim. Këtë frym ne e përkrahim dhe do ta thellojmë sepse kemi edhe mbështetjen e pushtetit vendor. Dhe kjo pjesëmarrje kaq e madhja juaj na bën shumë të fuqishëm për të qëndruar fort dhe besnik parimeve të luftës nacional qërintare. Duke përfunduar, ju sjell kujtim gjatë një operacioni në Karbunar, marrë nga libri i Zotit Xhevat. Shpërngulet fshati, hidhet mallakastër, në kthim mbytet një nën. Babai thot djem, lumi na mori një, fashizmi mund na marrë të gjithne. Pikrisht, lufta kundër fashizmi shpëtoi të gjitha të brez dhe ne që jemi sot në këtë sallë. Lavdi luftëtarve të luftën nacional qëndrimtare. Çfarë është në fund fundit edhe dashuria? Sa fjalë të thjeshta zemre dhe diku më vonë sa veprime dhe jo dhe aq të thjeshta por madhështore. Dhe jo më kot shoqata Labria së pari mbas emrit të shoqatës ka fjalën adetare e pastaj kulturore. Ashtu siç e tha edhe Zoti Demaj, ishte një çift që u bë shkak për këtë takim sot. Dhe bashkë me shoqatën Labria ishin iniciatorët e këtij takimi. Dhe unë dua të ftoj ideatorin, frymëzuesin e kësaj përkujtimore, që është një nxënës, por në mënyrë figurative, por gjithsesi një nxënës i denj që vazhdon të mësojë për të shkuarën, për historinë e Labris. Nuk ndalon pareshtur. Është admirues edhe mbështetës i fshatit ku u lind, duke mos i harruar kurrën e tij. Është një ushtarak që gjithashtu një e mirë dhe strategjitë më të përparuara. Njeriu që më shumë se kushdo ka dhënë kontribut familjarisht për të ruajtur gjallë këtë të shkuar. Djali i fshatit Karbunar, doktor Angjëllush Avdulej, do të vi këtu për të referuar për vlerën e ruajtjes së kujtesës. Përshëndetje të gjithëve. I nderuar Zoti Zvonc Kryeministër, të nderuar antar të Kuvendit të Shqipërisë, i nderuar kryetari i Bashkisë Qytetit Flamurit, i nderuar kryetari i Qarkut, i nderuar prefekt, të dashur veteran dhe pjesëtar të familje e heronjve tanë, miq, drejtues shoqatave, akademik, miq, motra dhe vëllezër. Është nderë dhe kënaqësi për mua që si një djali i Karbunarit flas sot në këto takim përkujtimor në 79 vjetorin e themelimit të qetës partizane Ismail Qemali. Jam pjesë e krenarisë sonë të përbashkët si pasardhës si tre prej themeluzve të kësaj qetet Labërisë. Dhe jam sot këtu në mesazhin e qartë. Brezi ynë ka një detyrim të madhë për të përcjellë stafetën e historisë tek të rinjtë, tek fëmijët tanë. Historia nuk mund të harrohet. Armiqtë e demokracisë nuk zhduken kurrë siç po e shihni edhe sot në kufit e Evropës. Ndaj jemi të vendosur të dalim për Zot historisë, sepse kështu kemi të sigurt të ardhmen. Ne jemi krenar që jemi sërish në anën e durt të historisë, përballë pushtimit rus ndaj popullit të Ukrainës. Në një Shqipëri që është hapur drejt botës në këta 30 vite, disa vlera janë zbeur dhe largësia ka bërë punën e saj. Të gjithë jemi larguar nga vatrat tona për mundësi më të mira, për shkollim apo punësim. Vite më parë jam larguar nga Karbunari im i dashur për të kryer studimet e mia në fushën ushtarake, sigurisë publike dhe sportit. Por asnjëherë nuk e harrova fshatin tim, zonën time, traditën dhe historinë. Flas me njerëzit tan kudo në Shqipëri e nëpër botë dhe u them se rrënjët tona nuk mund të thahen. Vëmendja jone të gjithëve duhet të kthehet në vendlindjen tonë.
Flas me djemë të mi e përpishem të them se pa dashuri e vlerësim për kulturën e traditën tonë nuk mund të shkojmë në bashkimin e Europian. Ata janë rritur me dashuri, respekt e vlerësim për prejardhjen e tyre. Vlerësimi historisë sonë, i atyre djemve dhe vajzave që dhanë jetën, të tjerët që u plagosin e të tjerët që luftuan deri në çastin që sollën lirinë, është detyrim i shenjtë për ne. Dua të vlerësoj edhe qeverin tonë, përfaqësues të së cilës i kemi sot këtu, sepse duket qartë vlerësimi dhe respekti i tyre në këtë drejtim. Një fjalë e vjetër labe thot, një rap pa rënjë e merrera. Gjithashtu, është kënaqësi të shohim se edhe qeveria shqiptare, ndryshe nga sa kemi parë shpesh gjatë këtyre tre dekadave, e ka kthyer vëmendjen nga zonat rurale. Investime që as mendoheshin më parë, sot janë realitet. Shqipëria nuk mund të zhvillohet vetëm në qytete. Ne kemi pasuri të çmuara natyrore, kemi një ekonomi rurale vitale. Nuk më takon mua të flas për këto investime sepse këtu kemi përfaqësues të institucioneve. Por s'mund të rri pa i vlerësuar si një qytetar i këtij vendi këto investime. Ajo që brezyën e të rinj duhet të mendojnë është e qartë. Se çfarë mund të bëjnë më shumë për vendin e tyre. Asnjë qeveri, asnjë shtet në botë nuk mund të ketë sukses nëse të gjithë ne nuk punojmë bashkë për vendin tonë. Nuk ka punë dhe zhvillim pa sakrifica. Nuk ka fitore nëse nuk luftohet kundër së keqes, duke patur guxim dhe vendosmëri. Unë personalisht kam kaluar nga rrugë të vështira në fushën e rendit dhe sigurisë publike, por ju them se vetëm duke punuar me përkushtim dhe drejtësi mund të arrijet gjithçka. Të dashur miq, motra dhe vëllezër, nuk mund të rri pa falenderuar të gjithë ata që kontribuan për të takim vlerësimi historik, për ule me respekt për balltyre. Garantoj me modestim mbështetjen time, kurdo e në çdo vend, në mënyrë që t'i dalim për Zot historisë sonë përbashkë, traditës dhe zhvillimit. Emri i qetës sonë partizane do ngelet në përjetësinë histori, ashtu si emri saj, emri kryetarit të partë të shtetit modern shqiptar Ismail Qemal Vlora. Faleminderit shumë gjithve. Bijtë dhe bie dhe labris, si shtuhet në një film tonin të para 90-s, kanë qënë të kësaj, por edhe të kësaj. Dhe pikërisht një prej tyre do të vi tani për para jush. I ka fituar titujt që do të rëndis jo në përmjet kësaj, por në përmjet kësaj. Kryetari i Shoqatës Atëtare Kulturore Labri Anderi Kombit, mjeshtri i madh, kalorës i urdrit Skënderbeut, profesor doktor Agonesha. Përshëndetje të gjithë pjesëmarrësve, përshëndetje personaliteteve, qeveritar dhe vendor, veçanërisht Vlora, e cila është një shembull model të gjithë qeveritarëve të cilët e ndjekin shoqatën Labëria, ose më mirë themi ndjekin të gjitha veprimtaritë patriotike në mënyrë ekselente që nuk ndodh në asnjë rreth të vendit ky fenomen siç ndodh në Vlorë. Ndjemi nderuar që në emër të shoqatës adhetare kulturore Labëria Anderi Kombit të përshëndes këtë event shumë të rëndësishëm dhe me këtë rast të evidentoj dhe të falenderoj çiftin Angjëll Avdulaj si një meteor i veçantë i brezit të ri i cili e përjeton me si thuash nostalgji por dhe me patriotizëm tërë atë epope të lavdishme të poplit ton, një nga gjërat më të shenjta, të cilët e ka shkruar me gjak në historinë shekullore të vendit ton. Lufta nacional-shqiptare, të rënët për atë dhe ishin të rinjë sigurisht, dhe që kur ikën nga familjet, i braktisën familjet, e morën vdekjen me vete, në çdo qast, në çdo moment, në çdo orë i priste vdekja. Për ata e shikonin atë në sy vdekjen dhe nuk i trëmbeshin. Nuk i trëmbeshin sepse shikonin për para lirin, shikonin për para atë dheun, shikonin për para familjen të ardhmen e vëndit të tyre.
një filozof dhe historian i shekullit 18 francez de Polite thot se ne jetojmë mbi gërmadhat e njerëzve të lavdishëm. Pra është gjaku i dëshmorëve ajo substancë materiale, ku mbiu u rrit dhe u konsolidua liria e vendit tonë. Janë ata të rinj dhe të reja të cilët dhanë jetën në kohën më të bukur, në ditët më të bukura, në lulen e rinisë. Ishin pikërisht ata partizanët të cilët dolën malit pas një interes për të vullosur atë që ka ishte më e rëndësishmja në historinë e kombit tonë, ajo që quhet liria, pavarësia. Sot ka një qeta për cilën jemi mbledhur sot, ka emër, një emër të madh, një emër të jashtëzakonshëm kombëtar, emrin e themeluesit të shtetit shqiptar Ismail Qemalit, për cilit i jemi shumë borxhëlli. Unë e kam ngritur disa herë, përfitoj nga rasti se kam këtu dhe zëvendës kryetarin e këshillit ministrit, zotin Ametaj, dhe tërë të bimet që kemi bërë në Tiranë dhe kudo. Kam bërë tre letra me shkrim, kryeministrit, kryetarit parlamentit, presidentit dhe kryetarit bashkisë Tiranës. Është në turpin e vëndit të Shqipërisë që kryeqyteti Shqipërisë nuk ka një monument madhështor dhe një shesh madhështor që të ketë emrin e Ismail Qemalit, por një 100 vjetorin e pavarësisë për turpin e Shqipërisë u muar një monument me bazorelief të thyer dhe me gërma të rëna dhe u vendos për para kryeministrisë për t'i thënë Ismail Qemalit, ja ky është shteti që ke krijuar ti. Pra, dhe asnjëherë në kohën kur bën vendosën monumentin e Selam Musajt, ishte edhe prefekti atje, dhe më dhanë fjalën e përshëndetjes të hapjes, dhe janë ngrita dhe aty bile i sugjerova zotit Veliaj se ka shumë mendime që të hiqet monumenti i Zogut, me që i shtuam tash edhe Gjeraldinën, u kompletua, dhe thanë të tash, kurse unë nuk jam, unë i thash jam me mendim tjetër, që këtë ngellet, po vetëm të vendosën një plakat sheshit të radhëtarëve, se do të vinë të tjerë të radhëtarë që janë, kanë një ecje galopante tash. Ka një ecje galopante, sepse e keqja të dashur miq, hecën shumë shpejt se sa e mira, sepse të këqinjt kanë unitet të madh, sepse ata duhet të evidentohen. Të mirët janë të thjeshtë, janë modestë, rinë në heshtje, dhe nuk harmonizohen me njëri tjetrin. Por flet vepra, flet fjala, flet trashëgimi e tyre. Prandaj nga kjo pikpamje i kemi detyrim, jo vetëm që të organizojmë aktivitetet tila, si që bëri djali Armenit, dhe që është për ta bërgëzuar dhe ky është dhe mendim e pash edhe në syt, në syt e të pranishmeve të këtu dhe të qeveritarve të Vlorës, që e falderoj dhe në emër të shoqatës adhetare kulturore Labria, por na duhet të gjithve të pamarsisht nga ato, si thuash, reakcione që kryohen në përmjet investimeve, apo në përmjet pathosit që kanë njerëz e klasave të ndryshme, për ta përmbysur historinë, pos historia do flasi vetëm atere kur ne të dim të mbrojmë dhe jo të heshtim. Ju faleminderit dhe gjithë mirat për këta aktivitet kaq madhështor. Kërkesa e tij ishte e qartë. Prezantimi duhet të jetë i shkurtër edhe i thjeshtë. Por unë mendoj që nuk do të jemi drejtë në qofse do të bëj prezantimin më shkurt se kaq. Udhëheqësi politik i Qarkut Vlorës, deputeti dhe zëvendës kryeministri i Shqipërisë, zoti Arben Ametaj. Nuk besoj se është keq ta filloj me falënderime për Angjëllushin edhe Etlevën, për Ahmetin, për Agon, për të gjithë ju që jeni organizator, jo thjesht një eventi për kujtimor, po të mbajtjes lartë të shpirtit që na ka bërë këta që jemi dhe të Vlorës që ka bërë djepin e lirisë dhe patriotizmit. Faleminderit të gjithëve dhe faleminderit për ftesën, është nder për mua. Është nder gjithashtu për ata që e din, Ahmeti e di që Çeta është formuar në një zonë patriotike, historike, ku
edhe një pjesë e mirë e familjes time ka origjinën, kështu që ndihem dy fish i nderuar për ftesën edhe për origjinën. Prilli është më i egri muajve që ngjall lule nga toka e vdekur dhe trazon kujtesë e dëshirë. Janë thënie të poetit Thomas Eliot dhe ka përshkruar kështu gjendjen e mjeruar të botës pas luftës së parë botërore, ku prilli nga muaji i ripërtëritjes dhe i lulëzimit të jetës ishte shndruar në muajin më të egër, pasi toka e mbuluar me gjak dhe kufoma ishte shkret dhe e djerë. Dhe sot, kur kanë kaluar 77 vjet nga përfundimi i luftës së dytë botërore, sërish prilli, muaji i ripërtëritjes së jetës, na gjen në një situatë tjetër lufte që askush nga ne nuk e mendonte se do të ndodhte në kontinentin evropian. Jemi në kushtet e një lufte që është shumë afër nesh dhe për të cilën nuk mund të bëjmë asgjë sot për ta ndaluar, por kemi mundësinë për të nxjerrë mësime prej saj. Edhe Ëngjëllushi ju referua, populli i Ukrainas është duke bërë një qëndresë të fortë kombëtare kundrejt invazionit rus, i cili nuk kursen askënd që nga të rinj dhe dertet e moshuarit Ukrainas, të cilët janë bërë shëmbull patriotizmi të pastër dhe dashuri për lirinë dhe kombin. Ky është një mësim që ne, si një popull i cili ka qenë për shumë kohë në thundrën e pushtuesve të ndryshëm, duhet të rikujtoj që të mund të rikthejmë, të vlerësojmë për sa rëndësi e aq shumë rëndësi vërtet ka ata burra dhe gra që sakrifikuan gjën më të shtrenjtë të tyre, siç u referua Ahmeti dhe Ago, gjakun dhe jetën e tyre, e shumë prej tyre në lule të rinisë. Lavdi dëshmorëve të Ardeut. Të gjithë ne kemi sot mundësinë të jetojmë në një kohë paqe, një sistem demokratik dhe të lirë, po kjo liri e çmuar i atribohet atyre dëshmorëve që kur Ardeu ishte duke lënguar nga zgjedhja e huaj, forcat e gatishmëria e tyre u bë melhelmi i lirisë dhe i patriotizmit. Ato emra aty janë jetë, janë dashuri, janë patriotizëm për Shqipërinë dhe për gjithë atë që ne sot kemi mundësi të jetojmë, siç u referova, në paqe dhe në harmoni. Prandaj është një domosdoshmëri që e shkuara të mos harohet, po përkundrazi të himnizohet dhe të bëhet udhërrëfyese e të tashmes. Prandaj sërish çifti juaj i nderuar ka një falënderim nga zemra për këtë që bëni. Faleminderit edhe një herë. Prilli i vitit 1923 ishte ripërtëritës për tokën shqiptare, pasi bitë trimat të karbonarit, Treblovës e Mëgjerë, krijuan qetën partizane Ismail Qemali. Kjo shënoi një ngjarje të madhe historike për krainën e Vlorës, që treguan dashurin e pakushtëzuar për lirinë dhe Mëmëdheun në fushat e betejës për balë pushtusit, që dhe Ahmeti dhe Ago ju referuan, edhe Ëngjëllushi ju referuan në detaje. Këta vajza dhe djem vendosën të parën interesin e kombit për para ati personal, pasi askush nuk mund të jetë i lumtur kur Ardeu është në rrezik. Janë fjalët e tyre atë moment. Për patriotizmin e kulluar dhe parimet e tyre, dhe po kuotoj thënie të tyre ato momente, i bini fashizmit. Këtë duhet të bëjnë të gjithë shqiptarët e ndershëm në këtë luftë nacional çlirimtare. Meritojnë të kujtohen dhe të himnizohen nga të gjithë brezat që jetojnë dhe që do të jetojnë në këtë tokë të lavdishme dhe patriote. Sakrifica e këtyre dëshmorëve do të ishte më kot nëse që nga ajo kohë erët vendi të ishte ende i prapambetur dhe pa bërë asnjë përpjekje për parimin. Parimi kësaj qeverie është vlerësimi i së shkuarës dhe krijimi një të ardhme më të mirë për të gjithë shqiptarët.
Dhe shëmbulli më i mirë, unë e them me kënaqësi dhe me krenari, janë pikërisht këto krahina që kanë lindur këta dëshmorë. Vlora, së cilës natyra i ka falur potencialet më dha natyrore, që duhen vazhduar të shfrytëzohen në maksimum. Unë jo më kotë dhe shpesh e kam thënë, Vlora, kjo krahin e ka kaluar Ylberin, pra në kuptimin më pozitiv të fjales. Vlora është në vizionin ton, për shëndime këtë qyteti në krye qëndër të turizmit shqiptar dhe çlirimit të potencialit të vetë ekonomik. Sot Vlora, me potencialin që ka, po kthehet një nga destinacionet kryesore të turizmit, pa frikë them, në Mesdhe. Projektet e mëdha për Vlorën, që nga Lungomare, te Bulevardi Qendror, te rjetëzimi zonave historike në këtë qytet, parku i ri për rinovimin e shtëpisë së Pavarësisë, e të tjera, ja kanë ndryuar faqen qytetit dhe projekti sigurisht që duhet të vazhdojë. Projekti për sheshin e flamurit, dhe këtu do ndaloj, të ndaj me ju atë merak të drejt që ju keni, projekti për sheshin e flamurit ka si synim ndërhyrjen në rehabilitimin e rrugës Perlat Recepi, transformimin e sheshit flamurit dhe të sheshit për para bashkisë. Ju e dini shumë më mirë se unë. Sheshi është hynor për ne, ka qenë vetëm kaloje dhe zndaloje, do të kthehet në një destinacion kulturor, patriotik, himnizus, jo vetëm për qytetarët e Vlorës, po për qytetarët e gjithë Shqipërisë, të Kosovës dhe të Maqedonisë, pra shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë e Malit të Zi, dhe sigurisht një destinacion historik dhe kulturor, si që ju referova. Para se të niste kjo ndërhyrje, sheshi ishte një kalim për makinat dhe një shatërvan i mbushur me lumë, dhe në krahun tjetër të rrugës kishte vetëm parkim makinash. Përmes këtij projekti, sheshi flamurit çndrohet në një shesh të mirëfillt, ku hapësira para monumentit bëhet një shesh i hapur dhe shatërvan i kthehet një shatërvani dhe tek shatërvani do të kthehet një, le të themi, model modern që do të krijojë një mjedis të vogël, të freskët për stinën e verës. Godina Shumkaçe, që e kemi gjetur, në sheshin e flamurit dikur me funksion hotel, por që është tashmë ndërtes në pronësi shtetërore dhe jo pa qëllim e kemi marrë në pronësi shtetërore, do tjetë pjesë e transformimit duke shndruar në një qendër inovacioni, teknologjie, hapësira social-kulturore për të rinjtë vendas dhe për vizitorët, më besonit, të nderuar miq, të dashur qytetar të qytetit të Vlorës. Ajo ndërtes ka për të kthyer në një hoje për të rinjtë e Vlorës dhe të Shqipërisë për inovacionin dhe teknologjin. Jo në më shumë e më tutje se 3-4 vite, do jemi krenar për atë qendër zhvillimi, jo vetëm për qytetin. Pra, bëhet fjalë për një projekt që do ta kthej, siç u referova, godinën dhe sheshin në një qendër zhvillimi multifunksional për të gjithë rajonin, duke i shtuar Vlorës një atraksion të ri turistik, jo vetëm për turistët vendas, por edhe për ata të huaj që janë duke u shtuar vit pas viti. Është duke investuar shumë që jugu i Shqipërisë të kthehet një nga destinacionet turistike më të vizituara në Ballkanin Perëndimor. Kështu, ndërtimi i tunelit të Llogaras është një vepër e mirëfillt strategjike që bashkon të dyja pjesët e bukura të jugut, qytetin dhe krainat rreth qytetit të Vlorës me pjesën e Rivierës. Bëhet një dhe merr vlerë ekonomike, turistike për të dyja anët, po për të gjithë qytetarët e Shqipërisë dhe të rajonit apo ata vizitor që mbushin qytetin edhe gjithë zonën e Bregdetit të Jugut. Dhe sigurisht që rruga nga ura e Shenelizës në zonën e Dukatit deri në urën e Palasës është në ndërtim e sipër. Pjesa kjo e të quajturit, siç referohemi, gjerdani infrastrukturor që nis nga bypassi i Fierit, vjon me aeroportin
e Vlorës, bypass i Vlorës, tuneli i Llogaras. E mbani mend kur kryeministri përpara disa vitesh foli për aeroport, dhe besoj që shumë kush nga ju ju referua çfarë premtojmë e mbajmë. Unë dje kam qenë me zotin Bexhet Pacolli për të parë ecurinë e ndërtimit të aeroportit. Është fantastike, pothuajse kanë mbaruar me ngjeshjen e pistës. Është 3.2 kilometra pistë ndërkombëtare që ka mundësi të afrojë fluturime nga gjitha destinacionet edhe përtej oqeanit, dhe do t'i japi, ma besoni, do t'i japi Vlorës sërish një impuls të papar ndonjëherë ekonomik, dhe më besoni që shumë nga djemët dhe vajzat e Vlorës që mund t'jenë në Tiranë, mund t'jenë në Fier, mund t'jenë në Itali, mund t'jenë diku tjetër, do të kërkojnë të kthehen që të marrin pjesë e të punojnë në ato zhvillime ekonomike. Ndërkohë, të gjitha këto investime vërtetojnë vizionin e qeverisë për Shqipërinë e së ardhmes, që krijon më shumë mundësi punësimi për të rinjtë, një ekonomi gjithë përfshirëse, duke vlerësuar kështu sakrificat e të gjitha tyre që humbën jetën, që brezët e rinj të ndërtonin jetën e tyre të lirë në vendin ku kanë lindur. Duke mbyllur, do ndaj me ju, dhe jam i bindur që Agos dhe Ahmeti do t'i përqej, po Angjëllushi dhe ju të tjerëve, një shprehje të Kasem Trabeshinës: liria është ylli më i shkëlqyer në natën më të ftohtë dhe më errë të dimrit të botës. Faleminderit, faleminderit gjithëve. Në qoftë se do të më lejonit, ju perifrazoj zoti zëvendës kryeministër dhe pa dashur të polemizoj, thatë se nuk ka njerëz të kënaqur kur dheu është i pushtuar dhe vuan. Ka njerëz të kënaqur kur dheu është i pushtuar dhe vuan, dhe këta janë tradhtarët. Dhe pikërisht për të bërë këtë dallim jemi mbledhur edhe sot. Një poet edhe dramaturg shumë i madh i luftës dytë botërore dhe më pas, Bertolt Brecht, i ka thënë: mos harroni, barku që i polli nuk është shtërbëzuar ende. Dhe për të kujtuar dhe për të mos harruar, për të mos përsëritur gabimet e së shkuarës, duhet që të jemi njohës të mirë të historisë. Dhe pikërisht për këtë arsye do të ftoj këtu një studiues të historisë, njohës të shkëlqyer të saj, akademik, profesor doktor Plum Xhufi, antar i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Nderuar zoti kryetar Dritan Leli, nderuar kryetari Qarkut, nderuar zoti zonës kryeministër, nderuar deputet, nderuar qytetar të Vlorës, është privilegj dhe nderi veçantë që unë jam i ftuar në këtë aktivitet. Nuk është aktiviteti i parë që bëhen në këtë pallat kulture, për në kujtim të luftës antifashiste nacional qërimtare, por ky për mua ka qenë kreti veçantë. Mua më njoftoi kryetari, profesor Ago, para një jave më thotë: shikoj se bëhet në Vlorë një aktivitet për qetën Ismail Qemali, thotë. Është një djalë i shkëlqyer që po merret me organizimin, i cili ka gjetur që yt ka qenë partizan i qetës Ismail Qemali. Ju e pat si ju preke u mallëngjyë Angjëllushi këtu, kur kujtonte Gjyshrit, apo jo, partizan, dhe të mbesoni, unë u preka një lloj si ai kur dëgjova një djalë të ri,
një djalë të ri që tregonte këtë ndjeshmëri ndaj kësaj ngjarje të madhe që ka qenë lufta antifashiste nacional-qendrimtare dhe thashë agosh patjetër agosh si s'do vi. Dhe jam i lumtur vërtet që erdha. Këtu u prek shumë historia. E kur preket historia, sigurisht, mua si historian ngrihen qimet e kokës, apo jo, dhe, si thuhet. Dhe ja, po e filloj që nga përshofë salën. Nuk është ere parë që unë shofë këtu qytetarë të nderuar të Vlorës, bi përfaqësues familje të dëshmorëve, qytetarë të ndershëm, marë me mend që ka edhe qytetarë që me bindje politike, themi, dhe me histori familjare, nuk njësohen me, po themi, me epokën e luftës. Edhe kjo është gjëja më e mirë dhe do ishte gjëja më e mirë, po më bën përshtypje që s'ka të rinj e s'ka fëmijë. Ky është shqetësim i madh. Prandaj thash që më preku Angjëllushi, rasti i Angjëllushit. Pse vjen kjo? E po e filloj nga shkollë, unë kam ngritur këtë problem, e kam ngritur edhe nivel edhe me ministra përkatës, edhe akoma më lartë. Mjafton të shkosh në shkolla tona, në bibliotekat e shkollave, të shihni se çfarë librash ka. Se çfarë autorësh ka aty. Berisha ka treguar kujdes të madh për brezin e ri. Ka treguar kujdes të madh për sistemin ligjor në Shqipëri. Ka treguar kujdes të madh për organet e sigurisë, për policinë, për ushtrinë, për shikun e tjera e tjera. E këto janë, shikoj, shteti jon këto ka kryesore. Dikur thoshte Sami Frashëri, jep të rëndësi të madhe historisë dhe a i e ngriti i pari çështjen e akademisë së shkencave. Të kemi një akademi që t'ju mësoj fëmijëve, kalamajve t'ju mësoj historinë e vërtet. E historia për fat të keq nuk mësohet si duhet. Thash, ka një histori të shpërfytyruar, sidomos për luftën e dytë botërore, luftën antifashiste nacionale shqiptare, dhe unë nuk kam frikë të zë dhe emra. Shkoni, gjeni Çelo Hoxhën edhe Uram Butkën, e keni me thes librat e tyre që shtërmërojnë dhe përdhosin dhe shkelin me këmbë mbi gjakun e dëshmoreve të atyre që ne kujtojmë sot. Prandaj, unë përfitoj nga prania e zotrive, ministra, deputet, që këtë çështje ta shohin me prioritet. Se po ngrëm, po rrisim një brez të ri, po them në pikpamje edhe kulturore, po dhe intelektuale të shpërfytyruar. Dy fjalë do i thosha për rastin, emi për Çetën Ismail Qemali. Unë kam lexuar kujtimet i matë, i bëri dhe shërbimin e fundit, si thuash, vëndit, se këshu ishin ata, të shkëretët ishin, ndjeshin gjithmonë në detyrim, me gjithë se përfitua në një, po ndjeshin detyrim ndaj vëndit, dhe bëri dhe kujtimet e ty, dhe e njof historin e Çetës pikërisht. Do të thënë një Çetë që u krijua dhe me njerë me aksione bashkë me Çetat e tjera, se rreth i Vlorës buiste nga Çetat partizane, ishte Çeta Plak, ishte Çeta Akmarja, Çeta Halim Gjelo, e të tjera, të cilat konvergohan brigadën e 5, pasaj, ku ishte, sigurisht dhe i Matë, edhe i me më, ka qenë e tjilë, dhe ka një histori, Çeta Ismail Qemali, vërtet, shumë heroike, do thoshë, në luftë me italianët, që me luftën për çlirimin e Selenicës, që në vitin në fillimet e vitit 43, deri në pritjen me armë pasaj të karvaneve të autokolonave gjermane në tetor të vitit 1923 përsëri në fushën e Dukatit, ku ka rënë dhe heroin një partizane e re, që tani s'm kujtohet emri. Dhe deri pasaj në bashkimin me Çetat e tjera, krijimin në tërbaç të Brigadës 5 Sulmuese, e cila si shdihet shkoi deri në Vishegrad
duke shënuar faqe heroike, po duke lën rrugës edhe gjithë ata heronjë e dëshmorë të luftës. Problemi është edhe këtu, që këto gjëra duhen shkruar. Ne si Akademi e Shkencave kemi marrë një nismë, ndërmarrë një nismë e cila është mbështetur fort nga qeveria për të bërë një histori të popullit shqiptar që nga fillimet, që nga Ilirët e deri në çlirimin e Kosovës në vitin 1999. Dhe jemi plotësisht angazhuar që historinë e luftës ta paraqesim ashtu si që është. Se kjo është puna jonë. Mos dëgjojmë as sirenat e djathta, po ndonjëherë as sirenat e majta. Ta shkruajmë ashtu si që është. Sepse është ashtu si është. Është ashtu si e njohim. Është histori e shkruar, është si histori në dokumenta, është fotografi në dokumenta, thashë. Po në dokumenta, edhe një shëmbull, nuk rritë do të pa bërë kritika unë. Në arkivën e shtetit, shkova para se fillon dhe pandemija për të marrë një dokument të cilin e kisha marrë me dorë para 20 vjetësh. Unë mere me gjërat vjetra me historinë e Mesjetës, para Skënderbeut, madje, edhe me Skënderbeun. Me gjitha të historinë e ndjekë në të gjitha dimensionet e saj. Gjyshi im është dëshmori luftës, ka qenë avokat këtu në Vlorë, nuk ka qenë komunist, po ka qenë patriot me Ismail Qemalin, i internuar nga zëvë, e të tjera, dhe në to njarjet që e dini të nëndorë dhjetorit të 23-shit, kur u bërë reprezalia e madhe në lagjen Muradije, këto e morën bashkë me 600 të tjerët, nga të cilët 100 u quen edhe i quen në Prishtinë dhe dojqoni pasaj në kampet naziste. Gjushin ti me vranë rrugës në Strukë, se ishte plak i smurë, dhe bashkë me 5-6 të tjerë ju jetën e shtrat nga vitet 80. Por, e kam fjallën, kjo faqe e lavdishme e Vlorës, e qytetit Vlorës, nuk figuron sot në arkiv të shtetit. Ishin tre dokumentat komandaturës Gjermanet, shkruar në Gjermanisht, që i thoshin sakti, kishin me emrat gjithë të arrestuarit, qëfar përfajson të njëri, qëfar përfajson. Gjyshi im thoshin komunist i tmerrshëm. Ai se kishte idenë, kishte studiuar në Robert Kolegjin Turqi, i ziu, ishte gjysëm avokat dhe gjysëm hoxh, ishte avokati i të varfërve, i komunës, i bashkisë, nuk ishte avokat kështu privat. Ishte me rrogë, domethënë. Ka qenë njëri i thjeshtë fare. Edhe kishin vënë komunist. Po komunist gjermanit ja kishte thënë ai që shoqëronte Gjermanin, se tregonte me emër ai që tregonte, këto janë shtëpit e komunistëve, kupton? Dhe gjyshi im komuniste shkreti e morë, në fakt i kishin dalë 3 fëmijë partizan, në këtë aspekt kishin të drejtë. Por këto tre dokumenta, ku janë emrat e shumë qytetarve vlonjate, familjeve vlonjate, në arkiv të shtetit sot nuk janë. Ose më mirë të them, janë digitalizuar, por për çudi, në ato xhaketat i quajnë ato, janë ca elektronike, fotoelektronike, që kanë 25 se cila, këto tre dokumenta janë fotografuar kretë flu, në më të turbull ta që sledzojët unë që jam suar me gjërat vjetra edhe me binokël kër i thonë, nuk ka ri të ledzoj asë një fjallë. Pra, këto dokumenta janë të azjesuara, dhe një djaliri o një vajzere që do bëj doktoraturën si vjetë, po themi, për luftën nacional qërimtare në qytetin e Vlorës, në rethin e Vlorës. Këto dokumenta nuk i disponon dhe historia që do shkruhet mas 20-30 vjetës, as do di gjë që në nëndorë të vitit 1990 është bërë batërdia në qytetin e Vlorës. E këtu del problemi pasaj shumë i thell i kush është drejtor, kush është aty drejtor, kush është drejtor tek autoritetit dosjeve, që po e them është dhe njëri afrët tim, po që s'ka të bëj me mua fare, edhe aty ka probleme me çështjen e dokumentacionit, si përdoret dokumentacionit, nuk e kam personalisht, se mua më kanë zirë
ç'të them, të gjitha të familjes me ç'a kanë xhir, s'ka asnjë gjë, që kanë pas babain kolonel të ushtrisë popullore, un jam i nderuar edhe as e kam fshehur as do e fsheh, po që këto gjëra duhet të ketë një politik më të interesuar nga ana e shtetit, e qeverisë, sepse thash, të rinjt dhe nxënësit në këtë sallë mund t'i sjellë vetëm mësuesi, mund t'i sjellë shkolla. Dhe këto takime janë takime edukuese, do t'i quajë, sidomos për të rinjt edhe për fëmijët, për ne të tjerët, neve i dim gjërat siç janë. Unë falenderoj për edhe për vëmendjen, them drejtën se e ndjej që e zgjata shumë, edhe njëherë organizatorëve një falënderim, vërtet e ndjej falënderim për organizimin e kësaj, pasaj natyrisht mirënjohje dhe për ftesën personalisht që më bën mua. Faleminderit. Zoti Xhufi, unë po marr përsipër që t'ju falenderoj personalisht për kritikat që bëtë, sepse besoj që pjese atë dashurisë dhe patriotizmit është dhe thënia e vërtetës, në qëpëse nuk e prekim plagën, nuk shërohet kur. Dhe me qënë se dita e sot me ishte ditë që në kam bledhur për të përkujtuar pikërisht qetën Ismail Qemali, dhe ata të cilët ishin pjestarët e kësaj qete, do të ftoj këtu një djalë, deputet krahinës, trashëgimtar të njërit prej antarëve të kësaj qete, zotin Vullnet Sinaj. Falenderoj Angjëllush për ftesën dhe zotin Ahmet. Të dashur miqë dhe të ftuar. Shqipëria këtë vit feston për vjetorin e 78 të çlirimit të vendit nga pushtuesit nazifashist. 29 nëntori 1944 është skalitur me gërma të arta në historinë e popullit tonë. Lufta e dytë botërore është moment krenarie për shumë popuj, por për disa të tjerë është një moment turpi dhe reflektimi. Ka kombe në bot që dekada më paru renditën në anën e pushtuesve, ndaj nuk e kanë të letë për kujtimin e kësaj date e ngjarje të rëndësishme në historinë e botës, por kombi shqiptar qëndron histori me kokën lartë. Lufta e drejtë dhe lavdishme nacional shqirimtare jo vetëm solli lirinë e shumë pritur nga pushtuesit nazifashist, por nderoi emrin e shqiptarit ndër shekuj. Si popull ne zgjodhëm lirinë për balë robërisë, zgjodhëm luftën e drejtë për balë agresionit, zgjodhëm derin për para në nështrimit. Shqipëria ishte ndër viktimat e para të agresionit fashist, por dhe ndër vëndet e para që ungrit me armë kundër ti, duke dëshmuar kështu se shqiptarët janë një popull liridashës, i qytetruar dhe me dignitet. Populli ynë e dinte se pushtuesit ishin të fuqishëm, mizor, dhe se forcat që Shqipëria mund të angazhonte në luftë kundër tyre, as që mund të krahasoheshin me ushtrit fashiste të organizuara mire të armatosura me mjete moderne. Por kjo, as i trëmbi, as e dekurajoj popullin shqiptar. A i nxori nga sëndukët e historisë pushkët e kryengritjeve në të kaluar në ti dhe nisi luftën për liri, par marë parasysh se asa do zgjaste, asa do kushtonte ajo. Në mes të kësaj lufte, në datën 16 prill 1923, në grykën e trubullit në fshatin Karbunar të Vlorës, në fushën buzlumit të Vjosës, umblodhen të rinjë, të reja, bura dhe gra nga e gjithë zona. Për t'i dalë zotë vëndit dhe për t'i bërë balë armikut, vendosën të krijonin qetën partizane Ismail Qemali. Drejtuesit kryesor që themeluan këtë qetë partizane ishin komandant Namik Xhafaj, zvëndës komandant Veledin Kolozi, komisar Mënyr Gjindi dhe plot shok të tjerë. Mbi 70 burra e gra luftuan me armë në dorë në qetën e Karbunarit për lirinë e vendit. Në qetën dhe batalion Ismail Qemali luftuan krah për krah burra, gra nga Karbunari, armeni, romsi, gorishti, mallkeqi, gërneci, drashovica, selenica, vlora, tragjasi, tërbaçi, vranishti, radhima dhe nga progonati. Por baza e saj ishte në Karbunar. Skam pse ta fshe,
është një motiv krenarie për mua që Xhaxhaj im Ago Sinaj u bashkua me armë në dorë luftëtarve të qetës Ismail Qemali në betejat për lirin e vëndit. Tet partizan rënë dëshmor mes tyre zonja Qure, reja nga Tragjasi, e cila në luljen e rinis në moshën 22 vjeçare u vra në përpjekje me armikun në klos të matit. Pararësit tanë fituan luftën me gjakë e sakrifica, në takon ne, fëmijëve, mbesave dhe nipërve tanë, të luftojmë për ditë për ta fituar paqen. Një Shqipëri e lirë e zhvilluar dhe begat ka qenë ëndra e hershme e patriotëve ndërshekut. I përjetshëm qoftë kujtimi i tyre. Rreth 80 vjet më parë, dy nga popujt më të vjetër të Evropës, gjermanët dhe francezët, hynë në një luftë të ashpër mes tyre. Qindra mijëra të vrarë, qytete të tëra të shkatruara. Por pas lufte, këto dy shtete nisën bashkëpunimin dhe së shpeti u kthyen në shtyllat mbajtëse të atij që ne e njohim sot dhe duam të antarësohemi, të Bashkimit Evropian. E solla këtë shembull për të treguar se pavarësisht rreshtimit të drejtë apo të gabuar në të shkuarën një individ apo një popull, ka kohë të korrigjohet e të eci përpara për të mirën e përbashkët. Edhe në Shqipëri pati nga ata që u rreshtuan gabim. Kjo imja nuk është një ftesë për të harruar, për kundrazi, nga gabimet nxirren mësime. Por pavarësisht asaj që ngjau dekada më parë, ne jemi vëllezër e motra shqiptar të një gjaku. Ne nuk duhet të ngelemi penge luftës klasave, por të gjithë së bashku të vazhdojmë të ecim përpara për të mirën e Shqipërisë. Unë uroj të mblidhemi kështu sa herë për të nderuar kujtimin e luftëtarëve tanë. Uroj të mblidhemi gjithnjë e të bashkëbisedojmë sy më sy, për historinë, por edhe për çështjet kohës. Si që tash, luftën e fituan të parë tanë me gjakje sakrifica. Lirinë duhet të mbrojmë duke punuar për ditë për paqen dhe begatin tonë. Në fund, duhet të mbyllë me disa vargjet poetit popullit Lefter Qip. Nga kjo balë të kësaj toke, me një grysht e shtry dhe fort. Pika gjaku do kulloj, luftën e madhe tregon. Këto vargje tregojnë se heroizmi i popullit ton nuk është i rastësishëm, por i kalitur e i kultivuar në ndërshekuj. Për ulje, respekt, mirënjohje për të gjitha ata që luftuan e sakrifikuan për lirinë e pavarësinë e vendit ton. Lavdi dëshmorëve të Adeut. Faleminderit. Vim tani në një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm. Këshilli i Qarkut Vlorë, me propozim të Shoqatës Kulturore Mbarkombëtare Ismail Qemali Vlorë, Shoqatës Kulturore Adhëtare Labria Dega Vlorë, i jep Zotit Namik Zyber Xhafaj, pas vdekjes, titullin Personaliteti Shquar i Qarkut Vlorë me motivacionin për kontribut të shquar në luftën antifashiste nacional shqirimtare si komandanti qetës Ismail Qemali, për devotshmërinë e detyrat e ngarkuara pas çlirimit në rimkëmbin e vendit dhe respektin që gëzon tregun e Labris. Ftoj kryetarin e Qarkut, zotin Evis Moçka, për të dhënë çmimin. Më lejoni vetëm dy fjalë për gëzimi për organizatorët e kësaj ceremonie. Vjen në një moment mjaft rëndësishëm ku jetojmë në një periudhë ku gjatë këtyre viteve tranzicioni kemi parë disa persona, disa studius, pseudostudius, opinionist që janë munduar ta minimizojnë rëndësinë e luftës çlirimtare, por për mos t'i konsideruar si tradhtar modern, do thosha vetëm fali Zot se s'di ç'bëjnë. Nuk din ç'bëjnë se nuk e kuptojnë jo vetëm rëndësinë e momentit historik, jo vetëm rëndësinë asaj lufte, por nuk kuptojnë edhe rëndësinë juridike. Çdo luftë mbyllet me një traktat paqe, dhe një traktat paqe është baza juridike ku dy shtete krijojnë marrëdhëniet e mëvonshme midis njëri tjetrit. Në momentin që një luftë mungon dhe një fitus mungon, do të paraqitet si një humbës në atë traktat paqe. Kjo ishte edhe shtysa e disa vendeve jo miqësor
me vendin ton i dobët në ato kohë. Por pikërisht lufta nacional çlirimtare, heroizmi, sakrifica e atyre që dolën na bën që të renditemi në anën e dur të historisë dhe na bën që të ulemi në vendin e fituesve kur negociuam. Dhe negociuam dhe sot kemi një bazë të fortë juridike përveç se një krenari të fortë historike. Mirënjohje dhe respekt për gjithë ata që u renditën në anën e dur të historisë dhe mirënjohje për të gjithë ata që sot e promovojnë dhe nuk e lënë të harrohet kjo sakrificë e popullit tonë. Me propozim të Shoqatës Kulturore Mbarkombëtare Ismail Qemali Vlor, Shoqatës Kulturore Adetare Labëria Dega Vlor, i jep Këshilli i Qarkut, Zotit Namik Zyber Xhafaj, pas vdekjes, titullin Personaliteti Shquar i Qarkut Vlor, me motivacionin, për kontribut të shquar në luftën antifashiste nacional çlirimtare si komandant i qetës Ismail Qemali, për devotshmërinë detyrat e ngarkuara pas çlirimit në rimëkëmbjen e vendit dhe respektin që gëzon trevën e labërisë, kryetar Ervis Moçka. Faleminderit shoqatës dhe shumë faleminderit gjithë pranishmëve. Në fakt nuk mendova që do kisha emocion, doja të falenderoja baban tim fakt që më dha mundësinë të flas unë. Në këmbë të gjyshit tim, për cilin unë jam te i masë krenar, pavarësisht se nuk e kam arritur. Por se kam kuptuar që ndërkohë që përpiqemi të bëjmë gjëra në jetë, ndërkohë që përpiqemi të ecim përpara, gjithmonë kthehemi tek ajo që është memoria jonë, memoria e rënjve të rapit që është e shkruar në kodin ton genetik, në gjakun ton, dhe që historia kthehet me cikle. Prandaj doja të bashkohesha me të gjithë ju kësaj thirrje për të mos harruar, për të kujtuar, sepse është detyrimi jon i parë për dëshmorët, por nga ana tjetër është detyrimi jon për veten ton. Se në fund të ditës, në qoftë se nuk kemi heronj, nuk mund të ecim para. Historia është destinuar të përsëritet. Kohët e vështira krijojnë burra të vështirë, që krijojnë kohët e lehta, që krijojnë burra të dobët. Faleminderit. Unë dhe imi takuar disa herë dhe kur unë i drejtohem me pozicionin e ti, ai thotë që tituj dhe ofiqet i takojnë popullit, ne kemi profesionin dhe përkushtimin ndaj popullit. Kështu që unë pa humbur kohë do të ftoj këtu në skenë për para jush, kryeqytetarin e Vlorës, mjekun Dritan Leli. Përshëndetje të gjithëve, edhe unë nga radha ime, si kryeqytetari i Vlorës siç më prezantuan, dua të falenderoj në radhë parë qytetarët e Vlorës që janë prezent sot në këtë sallë. Gjithë personalitetet, absolutisht, në Medibi i tha një mik të dashur, Ben Ametajn, zëvëndës kryeministin e Shqipërisë, i cili nderon në këtë takim të sotshëm për kujtimin e emrit të madh të Ismail Qemalit të mëshiruar në çetën e themeluar me emrin e tij. Historia është e pafund e gjatë, i bën krenar të gjithë ata dhe i mbush me emocion, na mbush me emocion të gjithve, sepse të gjithë kemi nga një gjë të vogël të lidhur me historinë e këtij vendi. Dhe të gjithë përpiqemi së bashku që të bashkojmë emocionet tona për të qenë këtu në teatrin Petro Marko të Vlorës, të cilin mikun e ngushtë Ben Ametaj do ta ftoja që të bëhet bashkë investitor për ta ndryshuar teatrin më të bukur në Shqipëri, sepse ka pafund histori. Siç më ke premtuar. Dhe duhet ju them të gjithëve sepse dëgjova një reagim që ka qenë i pa fund në kohët e fundit dhe që duket sikur është një nga ato pikat e nxehta që nuk i prekim dot. Lidhet prap shumë me historinë. Unë linda në lagjin Lirim, shumë pak larg bashkisë ku rruga ka emrin e Zigur Lelos. Por qyteti i madh i Vlorës me pafund histori ka emrin që na bën krenar të gjithëve, atë Ismail Qemalit.
Dhe sigurisht, sa herë që flasim për ndryshime të rëndësishme dhe projekte të rëndësishme që ndryshojnë qytetin, jemi të gjitha aty me atë skepticizmin e çuditshëm, por që është fantastik dhe dinamik, me dyshimin e përhershëm që diçka nuk po shkon mirë. Ashtu siç kujtoi vite më parë kur unë mora besimin tuaj dhe për ulësisht ju shërbeva në gjithë këto vite, kur shikoni ato pirgjet me rërë në lungomarën e Vlorës, thoni të gjithë që po na mbulojnë detin. Në fakt unë dua t'ju them të gjithëve që ashtu siç nuk e kemi zakon të jemi të duruar, të presim atë që do të ndodhë në muajt në vazhdim, transformimin rrënjësor të sheshit të flamurit për të kthyer dhe njerë më tepër dhe me më shumë lavdi historin. Sepse tjeni të bindur që në gjerdanin me perla të investime publike të realizuar në gjithë të vite në Vlorë, do të ketë një diamant të shtuar dhe ky diamant do të jetë sheshi flamurit. Ju siguroj gjithve që nuk ka për të qenë asnjëherë një stacion autobuzi në sheshin e flamurit. Nuk ka për të qenë asnjëherë mungesë topat e katër vilajeteve, sepse ato janë vilajetet e historisë së Vlorës, janë vilajetet e historisë së Shqipërisë dhe do të qëndrojnë aty, po aq krenar sa kanë qëndruar në vite. Por ama duhet që t'i japim jetë sheshit të flamurit, sheshit që bën krenar të gjithë vlonjatët dhe të gjithë shqiptarët. Dhe jam i bindur që me investimet fantastike që do të vazhdojnë, me transformimin e objektit shumëkatësh që në fund do të kthehet në qendër më të rëndësishme të rinjve të jugut të Shqipërisë dhe jo vetëm, do të kemi një qytet me jetë, një qytet me më shumë dashuri dhe një qytet që do të na bëjë krenar të gjithëve me transformimin rënjësor të Vlorës, duke përfunduar me sheshin e flamurit së shpejti dhe duke vazhduar me aeroportin dhe me çdo që tjetër të re që do ta transformojë rënjësisht Vlorës për vitet që vijnë. Faleminderit. Do të ftoj dhe sekretarin e organizatës e veteranëve të luftës në Vlorë, zotin Muarrem Kuko, për të thënë dy fjalë në këtë takim. Faleminderit për festën, faleminderit organizatorëve për këtë eveniment, për të cilën duhet të përulemi me veneracion, ashtu si shtanë edhe paraforësit. Unë nuk duhet të shtoj fjalët, se fjalët bëtë bukra i thanë paraforësit, unë do shtroj një kërkesë me organizatën e veteranëve e pasazhëve të kombit shqiptar, deri kombit, mendoj që të atashojmë bashkë me ta, që të arruojmë edhe të vazhdojmë të tradit kajtë të bukur, kajtë të mirë të së kaluarës. Ju faleminderit për të. Ndroj pozicion, të aprovoj dhe unë, se si është të vendosësh duart tu. Zoti Abdulaj, ndërkohë që përgatisnim këtë aktivitet, më kërkoj që unë të interpretoja një poezi për pare jush sot. Por, ndërkohë që mendoja poetin kombëtar të Vlorës, Ali Aslanin, dhe qëndroja para bibliotekës, më pyeti mbir 15 vjeç, ç'a po kërkon? Po kërkoj një poezi për luftën, i thash. Po pse jo për paqen, tha. Edhe mi prishit gjithë planet. Por gjithsesi, kur kam qenë shumë herë më i vogël se sa ai, kam katër vargje të fiksuara në kokë, të cilat i mat biri Dukatit. Mi ka thënë ai shpesh sa që unë i mbaj mend edhe sot dhe nuk i kam gjetur në asnjë libër në këto vargje. Ne nuk kemi vetëm luftën e bërë 79 vjet më parë nga qeta Ismail Qemali, ne kemi edhe luftën e Vlorës, një luftë shumë e madhe, edhe kjo luftë për të luftuar okupatorin, për liri dhe për pavarësi. Dhe në këtë luftë ka qenë një episod që besoj historianët e din, flitet për Kanan Mazen nga Shkoza, i cili u dëmtua
Gjylja e topit i këputi nofullën. Dhe poezia thot, kanan maze janë nga shkoza, me nofullën copa-copa, kanan, tu prish buguria, letëroj Shqipëria, Shqipëria letëroj, qka se ngella unë pagoj. E djeshmja, e sotmja dhe ardhmja kanë një fill që i bashkon, edhe ky është patriotizmi ynë i gjithëve ne. Dashuria jonë për Adheun, kujdesi për të ruajtur të shkuarën dhe traditën, ashtu siç bën edhe Angjëllushi. Trimat lindin në kohë vështira. Heronjt flenë në shpirtin e bijve tan. Kështu që kur nuk duhet harrojmë të shkuarën ku njomën rronjit tona dhe të atyre që porritim. Kështu që juftoj të ngrihemi në këmbë, të përkujtojmë edhe një herë ata që luftuan dhe dhanë jetën në qetën Ismail Qemali, dhe ndërkohë ndjekim edhe atë që është përgatitur nga Deli Art Association dhe nga Petri Bozo, një këngë Bojken Lakos që flet pikërisht për luftën dhe për të mos harruar atë. Dhe një duar drokitje për të gjithë ata që ishin pjesëtar të qetës Ismail Qemali.